Qyteti I Gjirokastrës ka mirëpritur këtë fundjavë Check-in Fest në edicionin e tij të tretë. Ky festival përveç se ka gjallëruar pazarin karakteristik me evente të ndryshme, dedikuar muzikës nga artistë të veçantë, aventurës dhe kulturës, ditën e sotme është zhvilluar edhe Check-in Talks. Një panel me studiues të cilët diskutuan mbi temën Qyteti Inovativ dhe ofrimi I zgjidhjeve të reja që duhet ta bëjnë qytetin e Gjirokastrës më tërheqës e më të preferuar. Ne kemi histori të jashtëzakonshme për treguar. Ne kemi një jetë rurale që ka sharm, është tani autentike. Ndoshta do ta humbasim pas 20 vitesh, po tani jemi në gjendje ta shesim, duke I nxitur këta njerëz të investojnë siç duhet, të mos prishin autenticitetin e banesave, të ruajnë recetat origjinale. Kemi receta të cilat, për shembull, këtë ditë keni dëgjuar se kujtem nga tematin, po ka lidhje e gjitha se këtë ky është profili destinacionit mendoj. Keni dëgjuar për këto perullat në burr. Është shumë interesante, ndejnë një burr dhe hedhin dhe marrin pjesë vetë klientët që po a dini sa mund paguaj një klient I tillë? Një klient I tillë për këtë eksperiencë mund të paguaj mbi 120 euro. Po filloj patjetër një orientim strategjik, politik dhe lokal, pra një vendimmarrje që do orientojë bizneset se si të profilizojnë atë shërbim, atë investim që sapo kanë krijuar, se kjo është edhe rreziku në këto moment. Në këto dy vitet e fundit u ka një boom të investimit, po investimi ka një tendencë kopje të keqe të një gjëje tjetër. Identiteti unik I secilit vend dhe I secilit biznes duke dashur të bëhet një kopje e Tiranës apo një kopje e Bregdetit, ndërkohë ky qytet nuk mund të jetë Bregdet. Nuk mund të ketë profil një të ngreshtë biznesi sikur je në një biznes sezon në një teren sezonal. Ndërkohë, secili prej tyre ka dhënë opinionin e vet gjatë diskutimeve që u zhvilluan ku u cek më tepër diversifikimi I ofertave turistike, I cili kërkon ide inovative edhe për realizimin e të gjitha llojeve të shërbimeve që kërkohen. Sigurisht që Gjirokastra ka një profil të veçantë në Shqipëri. Gjirokastra, Berati, ka një profile ndryshe nga turistët e tjerë. Ne duam të orientojmë turistët atë ku shkojmë ne, ku kemi qef ne, po turistët nuk shkojnë pse ne kemi qef që të shkojmë. Turizmi nuk është shëtitje. Turizmi nuk është pikturë. Nuk është dalësh ke qafa pazarit, apo dalësh të kalajat, bëjsh një fotë. Në një komunitet si kjo, janë dy grupe aktarësh ata që sjellin dhe ndryshimin këto. Është pushteti vendor, dhe është komuniteti I biznesit. Problemi është komuniteti I biznesit është kaq I fragmentuar, çdo person që ka një dyqan, ka menjen e vetë, strategjinë e vetë, ndërton një koncept produktesh apo shërbimesh që ofron, dhe nuk bashkëpunon shumë me biznesin tjetër ngjitur. Unë shes produkte artizanale, ku beja këtu shet kafe, dhe duke që mërë s'kemi lidhje bashkë, s'kemi produkte në gjashme. Unë po kemi lidhje sa e turisti që vjetë, e blen një gjuke unë, një produkt artizanal të vitë një kafen, pra ne s'bashku të dy jemi në shërbim të njëjtit turist,